Gjetja e fuqisë së kualifikuar punëtore është kthyer në shqetësimin kryesor të dhomës amerikane të tregtisë për të dytin vit me radhë. Ky tregues mori vlerësimin më të ulët në indeksin e besimit të bizneseve, vetëm 23.06 pikë nga 100 të mundshme. Antarët e dhomës amerikane vlerësojnë që gjetja e stafit të kualifikuar lokal kryesor në listën e çështjeve të perceptuara si problem nga antarët e dhomës dhe ky tregues për fat keq ka një rënje nga viti i kaluar 1.4% dhe tregon vërtet që është një nga problemet kryesore. Dhoma amerikane e tregtisë shprehet gjithashtu e shqetësuar edhe në drejtim të konkurrencës së pandeshme dhe monopoleve, informalitetit dhe ecurisë ekonomike apo burokracive qeveritare. Garancim për rritje të besimit të këtyre treguesve dha drejtuesja e politikave antikorrupsion në Ministrinë e Drejtësisë, Rovena Pregja. Kjo me anë të strategjisë antikorrupsion 2024-2030. Atë që strategjia e render sektoriale kundër korrupsionit do të sjellë, do të ketë më të shumë të lidhje me institucionet, me aspektin administrativ dhe ekzekutiv, pra të luftës kundër korrupsionit në institucionet e administratës publike. Dhe pa diskutim, pjesa e tretë është politika të ndërgjegjësimit dhe edukimit të publikut. Pavarësisht hapave të hedhur para apo pas në disa drejtime, perceptimi përgjithshëm i besimit të bizneseve anëtare të dhomës amerikane të tregtisë u përmirësua me gati 2% në raport me vitin 2021. Treguesi për llogaritet në 43.42 pikë, duke mbetur gjithsesi poshtë nivelit mesatar. Duke parë ecurinë e cila ulet e ngrihet her pas here, na tregon shumë. Në përgjithsi, mund ta përmbledhim si një kënaqësi kokëfort përballë mediokritetit. Ne qëndrojmë 40% deri në 50% të indeksit. Këtë nuk e përmend në një kontekst rësisht negativ. Në indeksin e perceptimit të klimës së biznesit, vlerësime pozitive madje mbi mesatare morën marrëdhëniet me drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, doganat, besimi në përgjithsi të institucionet dhe pronësia intelektuale.